Mirëdita të dashur miq. Ky është edicioni në gjuhën shqipe i Torino Web News. Sindikatat e transportit kanë shpallur një grevë kombëtare 4 orëshe për sot mbasdite datë 19 shkurt 2010. Kjo grevë në Torino do të ndaloj trafiku në këtë orare. Shërbimi urban dhe suburban i qytetit të Torinos me përjashtim të linjave 43, 46 B dhe 19 do të ndaloj trafikun pra nga ora 17:45 deri në orën 21:45. Metroja nga ora 17:45 deri në orën 21:45. Autolinjat ekstraurbane dhe linjat 43, 46 B dhe 19 të shërbimit urban të qytetit do të ndalojnë trafikun e tyre nga ora 10:30 deri në orën 14:30. Ndërsa hekurudhat do të ndalojnë lëvizjen e udhëtarëve nga ora 18 deri në fund të shërbimit. Ashtu si në çdo grevë tjetër transporti, në momentin e fillimit të grevës do të sigurohet për pasagjerët udhëtimi deri në stacionin e fundit. Federata Kombëtare e Shtypit Italian lajmëron krijimin e shoqatës kombëtare të shtypit interkulturor ANSI. ANSI që ka selin në Torino është mbështetur dhe përbër nga gazetarë me origjinë të huaj të regjistruar në sindikatën e gazetarëve që punojnë në media interkulturore në Itali. Shoqata e sapo krijuar synon të promovojë shumë mbështetjen e kulturave si një element dallues të gazetarisë italiane dhe të kontribuojë në një informim të plotë dhe korrekt në fushën e migracionit edhe nëpërmjet shpërndarjes së përmbajtjes së Kartës së Romës, që është protokolli deontologjik e provuar nga Federata Kombëtare e Shtypit Italian dhe nga sindikata e gazetarëve. Presidente ANSI të Zvjerika Nekifor, redaktore e faqes web të komunës së Torinos në gjuhën rumune. Ajo bashkëpunon me Torino 7 La Stampa dhe është korrespondente për gazetën Gazeta Romanesca. Në këtë organizëm të ri, marrin pjesë disa nga figurat më të njohura të gazetarisë nga komunitetin shqiptar në Itali, si Roland Seiko, Keti Biçoku, Irida Cami, Kasirio Cara dhe Violeta Gjoka. Prezentimi zyrtar i ANSI-t do të bëhet sot në datë 19 shkurt në Torino në sërinë e sindikatës nëpërmjet një seminari ku marrin pjesë gazetarë nga vende të ndryshme të Evropës. Gjithashtu kjo aktivitet do të shoqërohet edhe nga një javë iniciativash të hapura për qytetarët. Të gjitha këto iniciativa janë dedikuar temës së interkulturës. Janë rreth 40 deri në 50 mijë dhuroësit e gjakut emigrant në Itali. Kjo shifër përbën 4% të totalit të përgjithshëm të dhuroësve. Këtë e tregon një hetim i ADN Kronos, që ka intervistuar ekspertët më të mëdhenj të fushës. Si pas Aldo Zino Caligaris, presidenti Fidesit Italian, organizëm i cili bashkë me Avis Fratres dhe Kryqin e Kuq menaxhojnë rezervat e gjakut në nivel kombëtar, rritja e huajve që zgjedhin të bëhen dhurues ka qenë e dukshme në këto vite, aq sa për herë të parë jemi duke u përballur me temën me anë të një kërkimi i cili synon të vërojtoj prezencën efektive të tyre në gjatë vitit 2009. Një kërkim statistik dhe cilësor i cili do të bëhet publik në muajt në vijim, dhe që pjesërisht është bërë i njohur për publikun, tregon se rajonet me më shumë dhurues janë Lazio, Piemonte, Veneto, Lombardia, Toskana dhe Liguria. Ndërkohë nga komunitetet e të huajve spikat rasti i qytetarëve nga Sri Lanka, të cilët kanë filluar të dhurojnë gjak në kohën e tsunamit e më pas kanë vazhduar. Veçanërisht të ndjeshëm janë edhe qytetarët e rinj me origjinë amerikano-jugore, veçanërisht gratë, por edhe rumunët, filipinasit, egjiptianët, marokenët dhe kjo ndodh veçanërisht në Torino. Ndërkohë ka më pak dhurues ndër komunitetet e emigrantëve kinez dhe indian. E nëse qytetarët e rinj tregojnë në shumë raste të ndjeshëm për problemin, për të nxitur dhuruesit emigrantë për të luajtur një zgjedhje me të vërtetë të lirë të informuar, shufishohen projektet e shoqatave të dhuruesve për të përmirësuar më tej gjendshmërinë e gjakut edhe nëpërmjet ndërmjetësimit kulturor. Shembulli i fundit është ai Vincents, ku brenda disa ditësh do të nisë një projekt që parashikon shërbimin e ndërmjetësimit kulturor për të huajt që shkojnë e dhurojnë gjak. Kthehet në Itali, shoqëria e cirkut teatral më të famshëm në botë. Pas suksesit të arritur me Delirium vitin e kaluar, do të jetë rradha e Saltimbanco, spektakli jashtëzakonshëm i Cirque du Soleil, i drejtuar me mjeshtri nga Franco Dragone. Katër qytete që do të presin këtë kompani të famshme në botë gjatë muajit mars në Itali janë: Torino, nga data 3 mars deri më datën 7 mars, Pesaro, nga data 10 deri më 14 mars, Bologna, nga 17 deri në 21 mars, dhe Firenze, nga 24 deri më datë 28. Duke i uruar një fundjavë të mbarë, e mbyllim këtë edicion nga studiot e Torino Web News dhe për më tepër informacion mbi Torinon, komunitetin shqiptar këtu, dhe lajmet e fundit nga territori, mund të klikoni në adresën që shihni në ekran.